Bendoshur paskandata. Stime veres, parnecje tonë Kosovë. Po është më ndryshe sepse mushet në buzëqeshje që vijnë nga ju. Mirë se vini. Welcome. Kam kënaqësinë që këtë vit në bashkëpunim me Ministrinë e Diasporës, unë dhe kolegët e mi do të jemi në Koçër në shumë aktivitete. Kur të niseni për Kosovë, duart ju duhen për përqafime. Ministria e Diasporës po bën përpjekje që qëndrimi juaj në Kosovë të jetë sa më i lehtë. Kështu që rrugë të mbarë për në vendlindje. Rrugë të mbarë për vendlindje. Mirë ardhshi. Rrugë të mbarë e mirë se vini në vendlindje.